але është diçka e trishtueshme për një klub me kaq histori të madhe. Minimalisht mendoj që një klub i këtyne për masa, pra klubi parë shqiptar, klubi më i vjetër shqiptar, ka vetëm 9 trofe të kampionit, mendoj që është punu keq ndër vite për të majtë, për të rritë pra vlerën e kësaj skuadre. Dhe uroj shpresoj që në të ardhmen punohet me dhe mentalitetit i cili i shkon për 7 historist klubit të Vllaznia. Sepse një klub si që është Vllaznia nuk mundet me kalu 3 dekada edhe me pas një ose 2 kampionatet fitume. Mendoj që është punu keq, po ta analizosh në aspektin profesional, në aspektin organizativ, titu që ka Vllaznia janë shumë të pak në numër në krahasim me produktin e futbolistave që ka pas. Rim pak Rudi te kjo e 150-torit. Të premte, në paso, në Top Albana Radio, kishim një biset me Zmianin. I kërkuam Zmianit, na bënte një 11 të Vllaznis, po tjetë 11 150-torit. Edhe ai si Shkodran, me të drejtë tha dëgjova, mos më bëni mua të futem në këto thas se me siguri do ngelet në një pak kënaqur. Po ti me që ke çik guxim më shumë, hajde bëjmë një 11 të Vllaznit gjitha korave. Me ty dhe kemi edhe ndihmën e përparim kabos në studio. E themi një 11 të Rudi Vatës për Vllaznin. Shiko, un mendoj që Vllaznin, emrin e Vllaznisë e kanë qenë Nelt ose e kanë majtë pjatën Nelt ato futbolista që kanë kanë pjesë të rëndësishme të ekipit kombëtarës. Nëse do të mendojmë për emrat si Loro Briçi, Din Xhega, Zandragami, Sababisi, Hysen Zmiani, Fred Dragami, pra këto janë futbolista që e kanë majtë pjatën e kanë ngritë emrin e Vllaznisë, sepse Vllaznia ka pas futbolista në histori ndoshta më mira. Për rëndësishmë është kush kanë kënë ato të pa diskutushem ose ato që kanë lanë shenjë dhe kanë ba rritje të mlaja në ekipin kombëtar. Kjo është vlera Vllaznis të manë, po të shikosh realisht, po të shikosh futbolistat kampionatit shqiptar që kanë lujtë 10-15 vite dhe nuk i kanë ba 2 neshe me kombëtare, sigurisht që kanë pas kontributin e tyne. Por unë mendoj që emblemat e Vllaznis Shkodrës, dhe më hanë emnin Vllaznis Shkodrës, ja kanë bu këto figurat që unë i përmena paka shumë, sigurisht që ka dhe në i tjetër, trajnerja Sejta Fizi, si ti ka kene edhe trajnerja ekipit kombëtar, ka emna shumë të rëndësishëm, por këto janë ato që kanë saldu emnin e tyne në ekipin kombëtar, së shumë e rëndësishme në rangë, kombëtar, jo vetëm rang lokal. Në rang lokal, Vllaznia ka pas talenta historikisht, nështë edhe talenta që nuk i kanë përmush kur për i qmërijit se tyne, funen nuk e njof mirë, ka kënë ideal Ardian Arda që kanë thënë ka kënë talenti maj malë i Shqipnis, por nuk arriti mu ba kur futbolisti nivellet majo të ekipit kombëtar, gjithashtu Fasli Fakja ka kënë i talenti jashtë zakonqëm, por nuk është në pytje vetëm talenti në këtë aspekt për me kanë lojtari ma me pas nivel të naltë e me u paracit, do mua me fitu respektin e me fitu emnin e mirë, duhet dhe me pas dhe mentalitetin e duhun. Por të fillosh me një mleqe, unë nuk jam gjenje për me lanë një mleqe. I the emrat edhe biles ato besoj se në duheshin. Tani unë kam një pytje me spec. Për? Do më timojnë me muzikën të unat për Rudi Vatën. Logikisht. Ja! Po një farë Roko Vata, a me ndonë ti se do tjetë një ndimes shumë e madhe për Vllaznin? Se ka gjak Shkodrana, ja, po jo? Me dhe përkomtare, ndonë shtë e kërë? Shiko, gjaku i Rokus është i përzim, ka gjak Skocez, gjak Shqiptar, gjak Irlandez, në është ale kjo ADN-ja, e ka bo pak si të beçant, e ka bo si të spikatën, por gjithësësi edhe Roku është në të rukëtimin e ti, është drejt arritjeve, ka rukët male me bo. Mendoj që ka një potencial tjarë zakon që mu bo lujtari nivelleve të rëndësishme. Pytja është, a do të ketë të pasionin urin, determinacionin, a do të shkojnë dherë pratë, do të shkojnë dherë majat, ku nështë ta Zoti e ka planifiku.
Po punojmë çdo ditë, por nuk është e lehtë mund bëj futbollist. Futbollisti niveleve të larta ose futbollisti niveleve Champions League për me kanë me mrit në ato nivele duhet i punë e jashtë zakonshme. Mundësit i ka, sepse talentin e ka, pyetja është a ka me bë rrugtimin, a ka me i kalu pengesat. Deri tani ka kalu shumë pengesat cilat normalisht i ka rrit për çmëritë njerëzve. Është akoma 18 vjeç, është akoma një djalosh, e shikoj që nuk është ala i burrit që duhet me kënd. Në futboll duhet më u bë burr në moshë të re për me kënd pjesë një skuadre ose një grupi të rëndësishëm. Por po mundohe na me i lan një lloj si thush orientimit, me mundu me i kuptu gjanat ashtu si duhet me i kuptu e mos me e me gabu sa më pak, sepse djemë të rinë për gjithësi gaboj, okay. Sidomos sot që jeta është bëhe tilë, mund është me gabu edhe pa e kuptu si jetu gabu, por jena në rrugë të marë, jena në rrugë të marë. Ne urojmë se Rocco është realisht nuk marë, uroj që për karierët ti personalisht, po kuj dhjetë një të artën edhe komptarja mund të përfitoj nga talenti i Shkodran, le ta quajmë ne kështu pavarësisht se ti ja përzieve atë dënën. Ti parasysh mos i hedhim krimin shqiptar nëse kam, e di si jemi të armëtosur, kam një gocë skoceze këtu që po e plotizoj rokon tat, nuk lëviz jo nga Shqipëria, po ngeli këtu ke dera top channel, kështu mos provoko. Përpërsim, përpërsim ka po një dhe gzim sinematik qofse keni qenë Rudi Vatën. Se ta mbyllim lidhjen. Unë e kam thënë dhe përsërisë, më pëlqen shumë mënyra se si Rudi flet. Është shumë i drejtë për drejtë. Ashtu është kimisht. Dhe në parashtresën që bëri, përmendi emrat e duhur të futbollit shkodran. Thjesht doja thoja diçka për Rudin, po edhe për audiencën këtu dhe për telespektatorët, se tha që është klubi më i vjetër. Në Shkodër kanë qenë ushtarë të perandorisë austro-hungareze, edhe nga dokumentat që disponon arkivi shtetit shqiptar. Desha e parë futbollit është bërë mes djalërisë së Shkodrës dhe disa ushtarëve të kësaj ushtrie, po që ishin të komshisë hungareze. Dhe kështu filloi dashuria për këtë top magjik, për këtë lojë magjike. Futbolli shkodran ka një problem. Prodhon më shumë talente se sa administron. Pra është themon si një lum me shumë deg dhe këto deg përhapen kudo ku ka shqiptar dhe kudo ku luhet futboll edhe jashtë Shqipërisë. Ka qenë gjithmonë futboll i bukur, një futboll i shtruar me kalime fluente të topit në të gjitha fazat e lojës, me element teknik goxhat mirë. Pra unë e krahasoj futbollin shkodran me jarret shkodrane. Aqa e rrë, asa i madhësht. Are, ma gjeni një jarë shkodrane, ju lutëm dheri fund emisionit. Jo kërkoj këshu, të lutëm, regjia, një jarë shkodrane, sot e meritojnë. Sinemati!